Fillon nga e para me Boni Sala. Kështu thot Zoti: ndaluni në rrugë dhe shikoni, pyesni për shtigjet e vjetra, ku është rruga e mirë, dhe ecni nëpër të. Kështu do të gjeni prehje për shpirtrat tuaj. Kur hasim pengesa shumë të larta, ndihemi të humbur. Pse e lejon Perëndia të pengese edhe kur jemi duke punuar për diçka të mirë dhe për punët e Zotit? Ka tre mënyra si mund të reagoni kur hasni pengesa. E para është luftosh kundër tyre. Ne e dim se kur mbartim dritën e Perëndisë me vete, do të përballemi me forcat e errësirës. Ndonjëherë duhet të lutemi dhe të vazhdojmë të luftojmë. Megjithatë, gjithmonë duhet të kontrollojmë motivet tona. A është qëllimi për të cilin po luftoj në të vërtetë vetë shërbimi? Dhe opsioni i dytë është të tërhiqemi. Ndonjëherë duhet ta pranojmë se ndoshta ai qëllimi është shumë i lartë për t'u arritur, ose Zoti po e vonon për të na mbrojtur. Ama është gënjyese dhe lodhshme të heqësh dorë nga një objektiv. Do të ndoheni të bëni vetes pyetje si: çfarë po mendon Zoti? A nuk e pa ai se sa mirë po ecë çdo gjë? Kërkonin nga Zoti zgjuarsi dhe një qëllim të ri. Ai premton të na jap urtësi pa kursim dhe pa shortim. Tek Jakobi 1:5, ai premton të na jap urtësi pa kursim dhe pa shortim. Opsioni i tretë, që është dhe më i vështirë nga të gjitha, është të pushoni në Zotin. Kur ndjekim Zotin, është ai që drejton hapat dhe ndalesat tona. Për çdo gjë falenderoni, sepse i tillë është vullneti i Perëndisë në Krishtin Jezus për ju. Lavdroni Zotin edhe atëherë kur ai ju lë të prisni. Përdoreni atë kohë për të pushuar në vend që të nxeheni. Ai ose do të pastroj rrugën tuaj, ose do t'ju jap një të re, sipas planit të tij. Ndoqët një moment reflektimi nga Boni Sala. Fillon nga e para me Boni Sala.